si që thashë edhe në fillim të emisionit, do të shojmë një insert përsa i përket jetës që bën Genti Deçka, aktori i njohur. Por fillimisht para se të shkojmë te ky insert, ne do të lidhemi me një zonjë, në fakt e keni parë shumë herë në ekranet televizive, ka qenë pjesë e ekranit, më pas ka ndryshuar le të themi profesionin e saj dhe sot është një diplomate në Bangkok. Ulpiana Lama është me ne në Skype. Përshëndetje Ulpiana. Përshëndetje Evi. Si ndjehesh ta festosh ditëlindjen sot? Është një emocion i jashtëzakonshëm sepse ndaj këtë emocion me gjithë njerëzit që po na ndjekin dhe patjetër një kujtim i bukur. Po fillimisht të pyes si je? Ti je në Bangkok? Unë jam shumë mirë e ta bëra pyetjen për ditëlindjen sepse, ti je në klubin e të privilegjuarve. Unë e kisha ditëlindjen në mars dhe e kam kaluar fillikat vetëm, e ndeza vetë qiririn, e fika vetë qiririn. Bëra edhe një video për ta regjistruar që, shënohet edhe kjo ditëlindje. Check. Check. Iku. Ulpiana, sa është ora aty, më trego pak? Tani, ne këtu jemi në tartëve në dashur. Këtu ora është 11:24. E darkës. E natës. Atëre, Ulpiana, ti prej sa muaj që ishtë vendosur në Bangkok? Dy muaj e gjysë, me di. Dhe je një diplomate, 100% diplomate. Po, kjo është një rrugëtim që ka nisur 5 vitet kaluara, dhe pjesë e këti rrugëtimi është edhe ardhja këtu, kështu që kjo është jeta jonë. Për para Bangkokut isha në Paris, ka mundësi të eksploroj edhe këtë zonë të botës, që është jashtëzakonisht tërheqëse, sepse është e vërtet që ambasada është e vendosur në Bangkok, po pri këtu mbulojmë edhe shtetet e tjera të rajonit, Azis Juglindore. Këto janë Malajzia, është Brunei, është Maldivet dhe Singapori. Kështu që ato që themë unë sot është një vështrim edhe mbi gjithë Azin Juglindore dhe jo vetëm mbi Tajlandën. E kuptoj. Ulpiana, tani nuk e di si do funksionojnë gjërat tashme në mënyrë botërore, nuk di si do shkojnë masat, po më trego pak karantina në Bangkok është e ngjashme me çfarë ndodh në botë, është më strikte, ka më shumë lehtësime, pak a shumë masat, si levizin qytetarët? Nuk është, sa unë shikoj përmes televizionit edhe përmes komunikimeve që kam me familjen, nuk është pamja ajo që shohim në Europë. Pra, të paktën jo në Balkan, jo në Francë, ku unë isha më herët, dhe ku tani janë duke u zbatuar masa strikte. Të themi, edhe t'imbajmë pak gjërat në kontekst populatave, bëjt fjallë në Tajland për 70 milion banor, dhe në 70 milion banor janë vetëm 2954 raste të infektuar, që është shifër shumë e ullët, dhe vetëm 54 vdekje. Kështu që edhe mbyllja e qytetit, apo edhe provincave, se kështu është i organizuar Bangkoku, nuk ka qenë i asaj natyre hermetike. Do të thotë, ka pasur kufizime të lirisë nga ora televizijes, nga ora 10 e darkës dhe në 4 të mëngjesit, po që normalisht njerëzit flingju në atë ko, dhe janë të mbyllura të gjitha vëndet, jo edhe shumë të rëndësishme, janë të mbajtura hapura, vetëm ato që janë të rëndësishme primare, si që janë farmacit, spitalet, qëndrat, marketet, supermarketet dhe furnizimit me ushqime. Hecën rrugës dhe do të qikosh që ka njërës, po njërësit nuk kanë ku shkojnë, kështu që preferën qëndrën për shpite tyre. Këtu ka një kulturë, gjithë kjo zonë, përshka këtë epidemive që ka kaluar, gjdo 10 vjeqar këtë shekulli, ka një përvoj të kushteve të higjenës. Pra këtu distancimi fizik, jo social, nuk po përdoret më termi social. Fizik, po është me sakt. Distancimi fizik zbatohet, njerëzit aplikojnë përdorimin e maskave, të dorezave, kjo është tashmë regull, nuk është përjashtim, është një normalitet. Dhe kështu është në Singapore, kështu është në Brunei, kështu është në Hong Kong, pra e gjithë kjo zonë, edhe përshka këtë sarsit, të mersit, të gripit të shpendve, të gjitha këtyre epidemive që e kanë goditur rajonin. Kanë shkuar drejt testimit, kanë shkuar drejt duke edhe përshkak një kujtese që e kanë shumë të freskët, kanë qenë të përgatitur, me gjithë kanë qenë të përgatitur edhe në kontingentet e testimit, dhe masat her janë forcuar, her janë relaksuar. Për shumbull, nesër do të relaksohen.
Kështu që unë do të kem mundësi të pi kafen e parë jashtë. A, nesër fillon zyrtarisht diçka më masat më të lehta, le të them. Relaksohen, që do të thotë hapen parshet, qoftë ato publike, qoftë ato private, do të hapen restorantet, po jo restorantet që janë në supermarketet, ku ka një trafik shumë të madh lëvizje. Pra hapen disa aktivitete, hapen qendra sportive, fushat e golfit dhe tjerë etj. Pra jeta fillon dhe me normalitetin e saj. Dhe kjo është për rëndësi, sepse duhet të thënë, Evi, neve na ka bërë kjo periudhë që të shkojmë drejt një, të bëhemi pak më introvert, sepse duke qenë të mbyllur në përshtëpi, duke mos pasur mundësi, përveç se virtualisht kemi në komunikim me njerëzit tanë, me miqtë, me familjarët, na ka bërë që të mbyllemi në atë botën e librave, po edhe një lloj kureshti. Edhe po të vëshre, më thëmë, pandemit, çfarë bëjnë, dhe unë, sa vëre unë të pakën janë tre pandemit më dhaja, ajo e Justinianit, ajo Murtaja e viteve 1347-1350, më e madhja, apo gripi spanjoll në vitin 1918-1919, që vjetre nga pandemit, pandemit bëjnë një shkëputje të kurbës demografike të popullsisë, si dhe ekonomike. Fatmirësisht, për shkak të masave që u morën, dhe u morën shpejt, nuk punësuhet asgjë tillë, nuk ka një lloj dëmtimi të vazhdimësisë së brezave në atë që është një zhvillim demografik i gjithë globit. Shifrat për cilat flasin të vdekjeve janë të rëndësishme, se çdo jetë njerëzore është e rëndësishme, po jo që të shkaktojnë një thyerje në çfarë duhet kemi kujdes tani, është që të mos ketë dhe një thyerje ekonomike, sepse njerëzit nuk vuajnë vetëm nga një smundje, po vuajnë gjithashtu nga probleme të shëndetit mendor, edhe këto janë nga varfëria, kjo rrit edhe revoltat e kësaj natyre, pra edhe një lloj shqetësimet natyrës sociale, kështu që kjo relaksimi kur gjendja është më mirë, shtrëngimi kur gjendja është më keq, bën që, si me thënë, edhe t'i jepet gasit, edhe të mbahet frenjë. Ashtu është, e vërtet. Gjendja në nivel global të mbahet në kontrol. Ulpiana, para se ta mbyllim, do të devijoj pak. Të ka marrë malli për ekranin? Kjo është një pyetje që kishte vlerë dy vitet e para. Tani, jo më. Tani ndihesh mirë, besoj, sepse ke zgjedhur të bësh diçka tjetër dhe po e bën më së miri. Që është shumë e bukur. Është shumë e bukur. Që që nuk të ka marrë malli. Qa për këtë pyetje? Sepse shoh gjithmonë atë gjë që kemi parë gjithmonë tek ti, atë zjarrin, atë artikulacionin, atë pasionin që ke dhe e ke bërë gjithmonë shumë mirë, kështu që pranoj këtë kompliment nga unë. Faleminderit. Nëse ishte për jo mendova se thash tani çfarë duhet të pres, mos do i befasi. Po të erdhi ndonjë ofertë, shife pastaj. Jo, befasi doa ndonjë klip, ndonjë gjë e vogël që mund të qarkullonte. Në fakt unë do doja shumë të kisha në studio kur të përfundoj gjithçka dhe kur të vish në Shqipëri të bëjmë një intervistë së bashku dhe të flasim për karrierën tënde dhe jetën tënde, kaq interesante. Ulpiana, nuk po të marr më shumë kohë, është shumë vonë aty. Unë të falenderoj shumë, po shumë që ishe me ne sot, ishte kënaqësi që folëm. Evi, gjithashtu për mua, ti i din konsideratat që kam për ty, ti kam thënë këto edhe privatisht, mund t'i them edhe publikisht, për klasin që ke, për mënyrën shumë elegante të drejtuarit, shumë dashamirëse, njëkohësisht as pak imponuese. Më pëlqen shumë. Faleminderit shumë, të përqafoj nga lart. Mirupafshim. Mirupafshim. Do të shkojmë në pak më të publicitet, shihemi pas pak.